14 mars 1489, mbretëresha e Kiprës Katerina Kornaro i jashet mbretërinë e saj Republikës së Venedikut. 14 mars 1492, mbretëresha Isabela e parë e Kastilias urdhëron 150.000 hebrejnë të konvertohen në të krishterë ose në të kundër do të dëbohen nga vendi. 14 mars 1794, inxhinieri dhe shpikësi amerikan Eli Whitney arrin të marrë patentën për shpikjen e gjinit të pambukut, e cila ishte një pajisje që shërbente për të ndarë fibrat nga pjesa tjetër e panevojshme e bimës. 14 mars 1827, Itali shfaqet për herë të parë në qytetin e Firenzes premiera e Macbeth nga kompozitori i njohur italian Giuseppe Verdi. 14 mars 1861, Itali merret vendimi që flamuri me ngjyrë të kuqe, të bardhë dhe jeshile, e njohur ndryshe si trikolori, të bëhet flamuri i mbretërisë së Italisë. 14 mars 1903, Senati Amerikan ratifikoi traktatin e Hay-Herran, i cili i jep të drejtën Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të ndërtuar kanalin e Panamas. Më vonë, Senati i Kolumbisë do ta refuzojë këtë traktat. 14 mars 1903, Theodore Roosevelt lëshon një urdhër ekzekutiv që i bën Pelican Islands në Florida një rezervat për mbashtimin e zojve autokton, duke i dhënë në këtë mënyrë jetë sistemit të National Wildlife Refuge. 14 mars 1951, lufta e Koreas, trupat ushtarake të Kombeve të Bashkuara arrin të rimarin për herë të dytë qytetin e Seulit. 14 mars 1989, Shtetet e Bashkuara, presidenti amerikan George W. Bush ndalon importin e armëve të zjarrit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 14 mars 1994, informaticieni finlandez Linus Torvalds prezanton në Universitetin e Helsingit versionin 1.00 të Linux, i cili ishte versioni i parë i qëndrueshëm. 14 mars 1995, Norman Targard bëhet astronauti i parë amerikan që udhëton hapësirë në bordin e një sonde hapësinore ruse. 14 mars 1879, Gjermani, ka lindur në zonën e Ulm, fizikanti gjermano-amerikan me famë botërore Albert Einstein.